Zoti Junçaj, në korrik të 2016-ës, Shqipëria ndryshoi kushtetutën duke i hapur rrugë reformës në drejtësi. Rreth 3 vite e gjysmë më vonë, a mendoni se janë përmbushur pritshmëritë? Well, I think everybody understood that when the reform passed, it was going to be a long road. Mendoj se të gjitha kuptuan kur u miratua reforma se do të ishte një rrugë e gjatë. Kur do erë që bën reforma e ndryshime aq të thella në një sistem juridik, duhet kohë që reforma të kryhet në mënyrën e dur dhe me kujdes. Kjo po merr kohë, por gjëja e rëndësishme është se jemi drejt asaj rruge. And it be done carefully. Now the road has taken some time. But the important thing is we're still on that road. Today the Supreme Court doesn't. Sot vendi është pa gjykatë lartë. Gjykata kushtetuese nuk funksionon dhe presidenti e parlamentit akuzon njëri tjetrin për shkeljet kushtetutës, për shkak të mënyrës se si kanë zgjedhur anëtarët e rinj të gjykatës kushtetuese. Opozita nga ana tjetër akuzon qeverinë socialiste për kapje të sistemit të ri të drejtësisë. Kjo situatë nuk duket sikur flet për një sistem të ri të besuar drejtësie. Cili është mendimi juaj mbi këtë çështje? Well, when the reform was implemented and the laws were made the way that Kur reforma u miratua dhe u hartuan ligjet, sikurse janë tani, u tregua kujdes që të kishte drejtësi, si në shembullin e gjykatës kushtetuese që presidenti, Këshilli i Emërimeve në Drejtësi dhe Parlamenti, secili të kishte një radhë për të emëruar dikë. Patyshim që ky është një problem, që gjykata kushtetuese nuk po funksionon aktualisht. Por gjëja e rëndësishme është që presidenti, parlamenti, të gjithë ata që janë të përfshirë, të gjejnë një mënyrë për të zgjidhur këtë çështje, të mos shkaktojnë probleme të reja, apo të bëjnë ato edhe më keq, por të bashkëpunojnë e të arrijnë konsensus në një farë mënyrë. Disa javë më parë, Shqipëria krijoi strukturën speciale kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, SPAK-un. Publiku pret që ajo të pastrojë shtëpinë, presioni mbi të është i lartë. A mendoni se do t'i përmbush pritshmëritë? Well, let's be clear about something. What's been started is the special prosecutor's office. Le të jemi të qartë për diçka. Ajo që ka nisur nga puna është zyra e prokurorit posaçëm. SPAK-u është më shumë se kaq. Ne kemi gjithashtu nevojë për byron kombëtare të hetimit, krahu hetues i SPAK-ut, si dhe gjykatat e SPAK-ut. Ky është SPAK-u. Nuk është vetëm 8 apo 10 prokurorë, është më shumë se kaq. Mendoj se ky është një hap i parë i rëndësishëm për të cilin u desh shumë kohë për të arritur deri këtu. According to Transparency, sipas organizatës ndërkombëtare Transparency International, korrupsioni në Shqipëri është përkeqësuar gjatë 4 viteve të fundit. Ju keni punuar atje për disa vite dhe mund të supozohet se ju keni informacione të brendshme. Sa i përhapur është korrupsioni në Shqipëri? Njerëzit mendojnë se të gjithë politikanët janë të korruptuar. A është ky një mit? Are corrupt? Is this a myth? Well, I talked to all the Albanian people and of course they have reason to be concerned about the way that their country is. Bisedova me qytetarë atje dhe natyrisht që ata kanë arsye të shqetësohen për mënyrën se si vendi i tyre është drejtuar 30 vitet e fundit dhe padyshim përpara kësaj gjatë periudhës së komunizmit. Pra, ata janë shumë të pakënaqur. Informacioni më i rëndësishëm që un kam marr ka ardhur nga vetë njerëzit atje. Por jo çdo fjalë në rrugë, nëse mund të shprehem kështu, është e vërtetë. Por në kushtet kur rinia shqiptare largohet nga vendi në një shkallë që është më e lartë se në çdo vend tjetër në Evropë, kjo në vetvete thot gjithçka që ju duhet të dini, se cilat janë problemet në rrënjë. Dhe mendoj se ato të çojnë gjithmonë tek politika dhe sistemi drejtësisë, që nuk u ka shërbyer qytetarëve ashtu siç duhet. Së fundmi, Partia Demokratike në Shqipëri ka akuzuar kreun e SPAK-ut mbi një çështje teje të njohur që lidhet me blerjen dhe manipulimin e votave, që opozita dyshon se përfshin përfaqësues të Partisë Socialiste e zyrtar të qeverisë. SPAK-u ja riktheu çështjen zyrës lokale të prokurorisë, por Partia Demokratike mendon se ky rast duhet të hetohet nga SPAK-u sepse ai përfshin zyrtar të lartë. Si mendoni ju, a është kjo mënyra se si duhet funksionojë SPAK-u? Çështja e blerjes votës ka qenë në themel të krizës politike në Shqipëri. Now, without commenting on this particular case, I mean the SPAK, let's not forget that the SPAK is not the only prosecutor's office in Albania. Pa komentuar këtë rast të veçantë, nuk duhet të harrojmë se SPAK-u nuk është vetëm zyrë prokurorie në Shqipëri. Mandati i SPAK-ut është të shkojë pas krimit të organizuar dhe korrupsionit. Dhe në këtë hetim të veçantë, nëse ka pretendime dhe indicie për korrupsion në nivel politik, atëherë sigurisht që SPAK-u duhet ta ndjejë këtë. Kjo nuk do të thotë që nëse rasti i transferohet një zyre më të ulët të prokurorisë, ky është domosdoshmërisht një veprim i gapuar. Nuk e di përgjigjen nëse duhet ishte bërë apo jo. Pra gjithçka që mund të them është pa e komentuar as në fjalë,
sepse nuk e njoh. Nuk është vetëm Spaku që duhet të bëjë punën e vet, por janë të gjitha zyrat e tjera të prokurorive lokale. Në fund të ditës, ata duhet të punojnë së bashku. Zoti Junçaj, a mendoni se qeveria aktuale ka vullnetin të luftojë korrupsionin? Ditët e fundit autoritetet rrëzuan disa prej akuzave më të rënda kundër kompanisë DH Albania, një kompani fiktive që kishte falsifikuar dokumentat me të cilat u regjistrua në shtetin Delaware, kishte falsifikuar firmën e sekretarit të këtij shteti. Është pothuajse e sigurt se pas DH Albanias qëndron një nga biznesmenët më të pasur në Shqipëri, me lidhje të ngushta me qeverinë. E megjithatë nuk shohim që autoritetet i shkojnë pas ose pas zyrtarëve që dhan kontratën me vlerë 30 milion. Një rast i dytë ishte mbyllja e një çështje tjetër të bujshme, hetimet ndaj Çezit. Çfarë do të thotë kjo sipas jush? Well, as I said before, the inheritance of all the cases at the SPAC is something that was waiting. Siç e thash përpara, transferimi i të gjitha çështjeve në SPAC ishte diçka që e priste prokurorinë e posaçme. Nuk mund të ofroj një mendim nëse ai ishte një vendim i dur apo i gabuar nga prokuroria për të mbyllur apo transferuar ato, sikurse shembujt që ju dhatë më parë. Padyshim që gjykimi i prokurorit që ka dosjen në dorë është më i rëndësishëm dhe nëse ai është vendim i dur apo i gabuar, u takon të tjerëve ta gjykojnë. Në intervistën tuaj përpara se të largohesh nga Shqipëria, thatë se ajo që dëshiron të shoh populli shqiptar është se kur ka indicie të veprimtarisë kriminale në nivelet më të larta të qeverisë, prokurorët do ta hetojnë atë. Ju përmendët hetimin e ish-ministrit të brendshëm dhe prokurorit përgjithshëm. Çfarë mendoni për këto dy raste? Well, it was my understanding that the Minister of Interior was convicted, was not sentenced. Di që ish-ministri i brendshëm u dënua, nuk u dënua me afat burgimi. Por mendoj se kjo është një gjë e rëndësishme në kuptimin që kjo do të jetë një njollë që do ta ndjek ish-ministrin kudo. Mendoj se dërgon edhe një mesazh në një mjedis shumë të vështirë. Duhet keni parasysh sigurisht që kjo ndodhi para SPAC-ut ose gjykatës së SPAC-ut, pra prokurorët ishin të gatshëm ta hetonin atë, duke bindur gjykatën se ai ishte fajtor për krimin për të cilin ishte akuzuar. Jam i sigurt se kjo dërgon një mesazh edhe tek njerëzit e tjerë, politikanët e tjerë dhe njerëzit në qeveri që duan të ndjekin një rrugë të ngjashme. Mendoj se ajo që duhet të presin ata tani është se do të jetë më e vështirë të kryen krime kur të jenë në një post zyrtar. Ajo që i pret ata në të ardhmen do të jetë një zyre prokurorit posaçëm dhe hetuesish që do të vazhdojnë të kenë mbështetjen e Shteteve të Bashkuara dhe partnerëve të tjerë për të bërë një punë më të mirë se sa e kanë bërë deri tani. Shpresoj se do të bëhet më e vështirë që kjo lloj veprimtarie kriminale të ndodhë në të ardhmen. Më lejoni t'ju përmend se çfarë tha ambasada amerikane lidhur me dënimin e ish-ministrit të brendshëm. Ndërsa dënimi i zotit Tahiri lidhur me akuza për shpërdorim detyre jep një sinjal të rëndësishëm për të bërë përpara. Dënimi i tij është shkurajues, nisur nga serioziteti i akuzave. A do të vazhdojë të ndodhë kështu në Shqipëri? Hetime, akuza dhe në fund shpëtojnë pavuajtur dënimin? Walk away. Well, they're walking away with a stain, but certainly I think any por ata po largohen me njollë. Sigurisht mendoj se çdo prokuror do të thotë se ku ka një dënim, sidomos për shpërdorim detyre ose korrupsion ose lloje të tjera krimesh si mashtrimi, ne presim një dënim që përfshin burgimin ose diçka tjetër që është e përshtatshme. Mendoj se ajo me të cilët populli shqiptar është më shumë i irrituar deri tani, është se ka shumë njerëz që shkojnë në burg, por gjithnjëherë janë njerëz të rangjeve të ulta, janë njerëzit që nuk kanë mbrojtje politike. Shqiptarët kanë të drejtë të shpresojnë apo të presin në të ardhmen që njerëzit të ndëshkojnë vërtet, pavarësisht se cilët janë ata. Faleminderit. Faleminderit ju.